Një sezon i ri. Një aventurë e re. Nivele të reja të suksesit dhe shikueshmërisë. Ky është Big Brother VIP Kosova në edicionin e dytë të tij. Rruga e shtruar në Gjenezë për të guxuar në çdo detaj, përkundër rreziqeve, funksionoi sërish. Big Brother VIP Kosova hapi dyrë dhe mirëpriti personazhe interesante, të cilët u përqafuan nga audienca, sepse personifikonin të gjithë shqiptarin në miniaturë. Me 20 orë, pa kush do të besonte që një aktore e filmave për të rritur do të zhvishej komplet, por këtë herë nga paragjykimet dhe do shëndrohej në një personazh të dashur. Një transgjinore që kishte frikë e pasiguri të rikthehej në vendin e saj të lindjes, u arrëmbeu zemra shqiptarëve. Vajza e djem, burra e gra me identitete, begrande, shtresa shoqërore të ndryshme, i dha një jetë shtëpisë famshme, ku fol, u debatua e u jetua herë me norma sociale e herë me zënkave e debateve. U paragjikua në fillim, por u pranua diversiteti i banorve. U fol për dashurinë e urrejtjen, por triumfuan putjet e përqafimet. U prek e u thyje tabuja e shumë temave të cilat mbajtën para ekranit mira miliona shqiptarë në Prishtinë, Tiranë, Pej, Vlorë, Mitrovicë, Shkodër, Tetovë, Ulqin e në çdo kontinent ku jetuan bashkëpatriotët tanë. Big Brother VIP Kosova nuk ishte thjesht një shfaqje televizive. Njerëzit nuk mbetën të shtangur nga dritat e skenave gjigante, por tregoi se njerëzit janë ata që mund të shkëlqejnë, që shprehin veten lirshëm dhe ndikojnë në ndryshimet shoqërore. Big Brother VIP Kosova i shkriu kufin të shqiptarisë, ngriti institucionin e hapësirave për çdo njeri, pa dallime besimi, pame, pasurie, seksualiteti, besi, arsimimi, dhe i mësoj shumë faktit se të gjithë jemi të ndryshëm, por të barabart. Ky sezon arriti të pa imaginueshmet në shumë rrafshe. Emocionet që përjetuat dhe suksesi arritur në çdo sekund për 105 ditë rresht u bëj mundur nga një ekip i arzakonshëm, që realizoj një impact të pazakont të Big Brother VIP Kosova, i cili do të mbahet mend si një rrugëtim kolektiv. Falenderim dhe mirënjohje për secilin emër që ishte pjesë e rrugëtimit tonë. Me ekipet të tilla që bëjnë punë të mëdha, mbesim në histori. Me zemër, faleminderit.